Këtë do a kuptoj gjithkush, i pëlqen apo si pëlqen. Kosova është një realiteti pak thyshëm. Dhe Kosova mbi gjitha nuk ka përqen kur vedhëm. Ky është fakt, dhe këtë e them shumë sigurisht, e them me zemër, Kosova nuk ka përqen kur vedhëm. Është e frikshme pas gjitha saj që është kaluar, të kuptosh që disa rrymat saktuar nuk ndryshojnë kur. Dhe kërkojnë ende dhunë. Kërkojnë ende pushtim të trojve shqiptare. Kërkojnë ende gjak. Këtu e kupton gjithkush shumë letë se çfar mentalitetet dhe çfar mendimi kanë. Nuk duan të shohin përpara. Janë rrymat saktuara që kërkojnë të mbajnë konfliktin të ndezur. Këtë do a kuptoj gjithkush, i pëlqen apo si pëlqen. Kosova është një realiteti pak thyshëm. Dhe Kosova mbi gjitha nuk ka përqen kur vedhëm. Ky është fakt, dhe këtë e them shumë sigurisht, e them me zemër, Kosova nuk ka përqen kur vedhëm. Për sa është e vështirë të kalohet një konflikt, si që është me Serbin, në këmbim të paqës? Fituam luft, duhet fituam dhe në paqë. Pa ullur kokën për balas kujtë. Pa pranuar pakte jo të drejta me askënd. Këtu janë trojet shqiptare. I pëlqen apo si pëlqen dikujt. Dhe duhet mësohet me këtë fakt. Në momentin që unë them është një realitet i pakthyshëm, është i pakthyshëm të paktën për Marinin, është i pakthyshëm dhe për çdo shqiptar është i pakthyshëm. Nuk mund të ndryshojë kjo gjë pavarësisht dëshirave që ka Vučići apo dikush tjetër. Nuk ndryshon. Të harroj që këtë ndryshon. Këtu kanë sakrifikuar bi nënësh. Këtu kanë sakrifikuar mira e mira njerëz për lirin. Dhe ndoshta defekti më i madh që ne kemi është se ne nuk ja kemi dëshmuar mjaftueshëm botës se çfarë sakrifica është ka kaluar ky popull.